Gati? Ta gura është bë ka disa vit, ka rreth 20 vjet që ta gurorët e na qitin jashtë, na qitin jashtë lojë, jashtë loje. Këto në zonën tonë, të gjithë zhavorri që vjen sipër, vjen komplet ke shtëpia tonë, ke bahçet tona të gjitha, dhe plus saj, sidomos ta 2-3 vitet e fundit, zi që marrin ca mbeturina nga Tirana, halet zi që marrin ata, dhe në këmbim zhavorrit ato berdhin mbeturinat tonë sipër shtëpive tona. Dhe po ta shikosh kanali që është tonë, on krejt në llum hale Tirane. Po ta shikosh, do ta shikosh vetë atë. Të gjithë këto hale Tirane, të gjithë ne na vinë ke pusat, ke burimet tona. Edhe u bë ka 10 ditë që ne posi nuk pimë ujin e posit. Del uji i zi nga posi. Po ne tash ne kërkojmë vetëm duam që ta ndihmoj media, se shtetin ne për mbështetjen kemi falimentuar. Jeni anku mi në Jemi anku, gjitha i kena bërë gjitha për ata procedurat. Edhe shteti nuk na ndihmon. Do që pushteti i fundit për ne media. Inshallah ju do na çoni zanin tonë edhe në ke organet për Unë e para 20 vitëve, ma pa të shkull kretë venin tonë. As si lloj nime nga komuna s'kam morë, edhe ra tërmeti shkatroj që he, o të ushem aja shpia ma tonë. Të ra, as pet kush, s'ta hapin as telefonin ja, dhe se merë kush. Po, as telefonin nuk ta hapin me komuniku me ta, s'kam takat. Kam shku atje bashki, regjistroj emnin atje, hajtë se do të vim të shikojmë, as gjë as kërkush. Erdhen ka një 3 ditë kur ra atë ditë, erdha ja, do t'i shikojmë problemet mrapa, njëra i na të eliminu ujtin. Ka qenë ditë thu se ka kthehë lumi, të mrenë, e, ju ka bo veni. Edhe na kena problem madh vjet për vjet, vje ke ma çauna këto. Edhe bllokohet çdo gjë këto. Ke shtëpia poshtë, unë kam shtëpinë si do poshtë. E fjalë, vjet për vjet vinë llumra, hale, banja, qa s'vje këto. Se qa hullin atje lart, i vinë nga Tirana, i hullin atje. Marrin zhavorr, çojnë Tiranë, na mutin e Tiranës nuk mund e bajmë për vjet na. Po ta shohësh lumin tani e ke zi këtu. Ja, po ti ka fal lumin, ja. E dyta, tha na nuk jena dalë fare, ta shtetit është, ka vota ti kërko, ka investim nuk bo. Vjet për vjet, vjet për vota, sa herë ka votime. E investim s'bën, që që të bëjnë me ne nuk e di. Është. Unë kam hodhë gjithë ata lekë atje, po mos kisha avllin, mu ma kishe shëm shtëpinë. Shansi im e ngreta avllin të paktën, e pa ta bë gurë beton, edhe vështova. Po të tregoj videon si e kam videon në telefon. Ujti 2 metra lartësi. 10 shtëpia i ka majtë avllia ime, se ka qenë të ishëm krejt. E gjithë kjo nga se vjen? Kjo vjen nga inertet e gurorës. Bluj atje, lej atje, hik, hajde, merr, hyj firmë, deli tjetër, hyj tjetër, deli tjetër. Tani e kanë marrë thujnë me të gjuhë me shjaksit, ata as erdhën me hap kanale, as me pastru, as i gjë. Erë vetëm komuna pro instalator, shyqyret Zotit, si i mura unë në telefon, se s'ka qenë të ardhë. Ndoshta dhe vizhi, se di. E vjetë për vjetë si ta vas kina. O atë vend të bre, e të punuaj atje. Na hajmë më nërë me thonë, ta inertet e grit. E prap kanë ardhë me hap ta kanalin to. Qa po shurë? Na lek nuk i kina tepër. Puno gjithë ditën e shko hodhi ke shtëpia të ta shem për ditë ai. Ai pse do me bë fitime me zhavorre, me rane, me kalmuqe. Mu më ka hy ujti krejt në shtëpi, më ka bë dam, më ka prish 2 milion lekë ushqim në lopës. Shtëpia më ka dalë jashtë përdorimi prej gurorës. Është qa komplet shtëpia. Unë kam blloku rrugën, s'ka kum hy makinë, më bërë se kam hodhë që mos më hy ujti mren. Kujdes se fshet. Tu. Presja ka bërë gropën nga krejt që ky çaku. Ka e njëjta. Se janë? Jeni ne të gurorës? Kap në ujtit. Jemi rreth 8 familje në këtë lagje, hajde me hajde. 8 familje që kalojnë këtë rrugë, edhe uji që bllokohet atje sipër ai përroi nga guroret, vjen uji me rrëmbim edhe shifesh se çfarë dami bën. Këtu jo vetëm në rrugë, por na ka prish avllijat e tokat i ka grënë ja se çfarë bën uji, sepse këto është vend i pjerrët edhe e grën. Kanali kanë hapë, po vetëm kanë bërë i argjinatu dorë këto. Ashtu, ha? Këto, sa më s'me ujë këneta. Jo, më sinan. Kjo... Po kam si e kam si Për e fitë. A më që ndrejse do ka filmin që gjera gjera? Që do të naloj? Shkrim atje... Filmoj rrugën. U ka bo nëmi ato, i metër gjysë, po. Prejtë. A nuk është mirë më shumë afër, a gazetar? Po që sigur se s'ka më fëndër. E di unë. E di Pra, unë. po të bëta se të këtë blok, E di unë, e di unë. Ja kanë matë, ja kanë bërë, ja kanë hapur atë gjithë kanalin atje. Ha? Tash sa herë bie shi në sasi të madhe, këtu grumbullohet uji shumë, edhe e qa e merr venin marr, ka ta ketë ma marr me shku uji, na vjen nëpër shpijet, na ka grë venin, avllijet na i ka prish. Nga se vje kjo? Nga se Kjo vjen nga bllokimi i përroit, që bllokohet me inerte nga gurorja, edhe del nga shtrati vet. Edhe nuk Është hera parë që ndodh kjo, është hera parë? Jo, nuk është hera e parë. Kjo ka ndodhur disa herë, po edhe në 2002-shin na ka hyrë uji nëpër shtëpijat. Edhe ka prish avllijat e rrugën, e ka rruga është e pakalueshme tashti. As me mjete, as edhe nuk dim se çfarë çfarë të bëjmë. Po e djetë me katra. Po te vetëm media, kjo mund ta çojë këtë punë. Nuk e ma veç media, ne do të bëra bashkë krejt dhe të bëjmë denoncim prokurori. Të qemë burg, Po. me vëdo, me komune, me bashkie, me drejtësi, me Po, krejt. prokurori gjitha, prokurori gjitha. Po, s'ka rrugë tjetër. Por nuk e unë shkoj të bëj denoncim në polici, shko për rrugë, sot e morë vesh se kam shku polici e bëllë se ka lek. Po në s'ke ta ka të mazil. Ky pak E kam u të kam pas kopshe të kam pas mjell bima. Po, spinaqe, sallatë dhe i kam du para. Dio kisha thonë. Si ju ka dhënë lejen e gurorit. Nuk ata nuk i di se dhe ka pati po Po, që ka falë, i gjumë këto. Ti që ka bërë ata? Jo, jo, Ora se ti ai ne i thot ti, jo ti bëre ai di, do të ta marr thot ka. Një punë, me Po të ka të kërzo? Po Ngeli në po herë e parë. Me mua s'ka punë hiç, unë jam të kalu. Po, kam bu që të prit që mos të më hy ujti, se më ka hy që ka pas për të hy. Uji makinë më bërë s'ka ku me më hy, që shife portën, shife guroren. Më ka qa shpinë komplet. Në shamurin nga plasjet e fuqishme. Dhe thonë e ka bo lagështina. Kjo nuk është lagështinë. Tërmeti nuk i ka bo si gjë. Mu më ka ra, më ka ra guri më bërë. Ka qenë të më çoni. Je i herë, po me mija herë. Simon Bujzon. Bujzon. Këtu, këtu kanë fillu para gurorët. Ja shtëpia këtu, rresht, të drejt. 50 metra larg. Në shpejnë e tërmetit. E shejmë shpejnë e tërmetit? E shejmë, nuk shejmë shpejnë, e ka bo... E fuqia si ka rregullë. Këtu mush me me ujë plot deri këtu. Komplet që që të Ja, he, i ka qitë të në ato bidona për këta zona. Uji burimit, uji burimit do. Uji burimit. Si nefte karosi kanë të më këto. Po të mi 100.000 lekë, 60.000 lekë. Po më shumë 60000 lekë. Asnjë gjë asnjë. Ka ikë. Ja hamo. O Leo. E kam marrë vonë me nesër. Po të të damë që ka vonë. Në të kohës, i bolin me bode, Këto është 50 metra, 50 metra, 2 metra më vonë. Afër ato 50 metra afër kjo. 50 metra ka shpejnë gjithë. A nuk është mirë me marrë në filmim sipër, gazetar? Sa ujë ka hy. Që ushqimi si me ka qenë jashtë përdorimi ka hy komplet mrena. Si, pra ndjekë. Këtë në këtë kanë kanë hyrë Në frontojat. Deri, deri kështë e He, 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 Ali, vjet për vjet, unë që do harxhoj pak të pak i kemi në lek. Si shakun e bëj bankin. Vje vera, e marr ata që jo kam bën bankin e shis për jashtë, shis prap çakullin e la, kalalin që traj, pastro, sepse e di që përmët. Kësa radhe ka ra shumë çakull, edhe më ka përmët, edhe mu, edhe shpinë e vëllait. Pa me të rëgën vetë, shifnje, se çka bo. Po, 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 po. Po se lënë me këta ujë, se ka më qokë dhe ujë të dhe orë, ka më pa ujë aty dhe ka më... Ka më tikë troni. Po, hajde, hajde, shqipe, po. Deri këtu. Deri. Sa ka shku? Tu i mjetër ujti.